Artist koleg dhe të afër më janë duke nderuar në homazhe mbretëreshën e vallës shqiptare Liliana Cingu në teatrin e operës dhe baletit. Shtojzja vallja mbi 200 valleve popullore shqiptare u nda nga jeta pas një betaje me një smundje të rëndë. Këto janë pamjet të cilat vinë nga teatri operës dhe baletit dhe ku janë artist të shumë të koleg, miq të afër të cilët prej më shumë se një ore po zhvillojnë homazhe në teatrin e operës dhe baletit për një prej ikonave të valleve shqiptare, për artisten e madhe Lili Cingu, e cila u nda nga jeta pas një sëmundje të rëndë. Ne pas pak do të kemi edhe një lidhje me kolegen ton, Anila Dedaj, e cila po ndjek këto homazhe, ku ka një pranim mjaft të madhe të artistëve, të kolegve, të artistes Liliana Cingu, e cila humbi jetën pas një betejë të gjatë me një sëmundje të rëndë. Kujtojmë që Liliana Cingu një jetë ndryshe si mbretëresha e valles popullore shqiptare, mbi 200 valle popullore shqiptare ka ndarë ajo në sken dhe ka dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm për vallen në vendin tonë. Këto janë disa nga pamjet e homazheve që pëmbaje në teatrin e operës dhe baletit. Kam kolegen Anila Dedaj. Për shnetja Anila, kur ka nisur homazhet dhe nga pamjet që kemi ndjekur, shohim pra të shumë të janë mish të afërmit dhe kolegët që po japin lam të mirën e fundit artiste së madhe. Për shnetje Nërtil, si kunder e thatë, për cilim sot në teatrin e operas, mbretreshën e valleve Shqipe, Liliana Cingun, pa dyshim një nga figurat kyqe të ansamblit të këngve dhe valleve populore. Si kundër e that edhe ju, sot pranishëm janë të afërmit e saj, miq, koleg dhe dashamirës. Liliana Cingu u shua nga jeta mbrëmjene së hënës, mbrëmjene djeshme, në moshën 73 vjeçare pas diagnostikimit të kohëve të fundit të muajve të fundit nga një smundje e rëndë. Java e fundit kishte qenë jo e mirë për të, pasi gjendja shëndetësore ishte përkesuar. Megjithatë le ta kujtojmë sot për atë çka Liliana Cingu la pas. Liliana Cingu është një nga figurat femërore që është gdhendur me siguri në përjetësi në historikun e valles Shqipe, mbi 200 vallet në repertorin e valleve tona të kërsyera për saj, koreograf të njohur si Panajot Kanaçi, Agronaliaj, Gëzim Kaceli me cilin ajo nisi hapat e saj që në moshën 12 vjeçare ju përkushtua baletit mes një dyshimi që si çdo fëmijë mund të kishte në atë kohë midis sportit. Ishte angazhuar fillimisht në Pallatin e Pionerëve për të bërë ndoshta një sportiste arshme, por sa po provoj hapat e parë në kërcim, mësuesit e saj ajo vete kuptoj që ajo ishte rruga e saj. Dhe në fakt u bë rruga e saj, ju bashkua rrugtimit të ikonave të valles Shqipe si Besim Zekthi, Recep Çeliku, me cilët do të ndante skenën dhe do të bëheshin, le të themi, një lloj trinie, emblem e valles shqiptare. Për fatkesisht sot nuk kemi më asnjërin prej tyre. Një koincidencë ndoshta e çuditshme ishte ditën e djeshme Besim Zekthi, fillimisht le të themi mentori i saj dhe pastaj partneri i saj në jetë, do të festonte 88 vjetorin dhe po ditën e djeshme Liliana Cingu u nda nga jeta. Megjithatë, sikundër e thash, Liliana Cingu është një nga ato artistet që do të mbetet në kujtesën tonë, do të mbetet për kontributin e çmuar që ka dhënë jo vetëm brenda, por edhe jashtë vendit. Ka qenë një nga figurat ikon që ka shkëlqyer edhe në turnet jashtë Shqipërisë, të bëra në Maltëzi, në Turqi, që në kohë të diktaturës, e më pas në demokraci, në vitin 97 të kohës të trazirave, pas kontributit të vazhdueshëm që ajo po ipte në ansamblin ton, u larguan në Kanada, por edhe atje nuk reshti se kontribuari për valles Shqipe, u përçoi të rinjve atë që ajo dinte të bënte më mirë, le të themi, kërcimin Shqip. Ne patëm mundësi pak më herët të bisedoni me miq, me kolegë të saj,
drejtori artistik i ansamblit të këngëve dhe valleve populore Sokol Marsi, na zbuloi se ishin duke bërë një projekt së bashku me Liliana Cingun për të sjellë në skenë të gjitha personazhet që ajo ka kërcyer. Ai premtoi se ky projekt do të përçohet, do të mund të realizohet, ndoshta edhe pse me mungesën e saj fizike, por le të themi valltarët e tjerë do ta çojnë amanetin e saj në fund. Patë mundësi gjithashtu të bisetoni me nipin e saj, i cili përshkroi dhe ditët më të fundit Liliana Cingut, ajo kishte pak muaj që ishte diagnostikuar nga një sëmundje rëndë. Megjithatë, siç tregoi vet ai, Liliana ishte deri në fund plot energji për jetën, plot pasion për kërcimin. Mirë, faleminderit Anila.